Faça uma estira da garantida Zotit Qoshin për të gjithë juve këtu në këtë vend të shabë. Të nderuar të pranishëm, jemi mbledhur sotit për të kaluar disa qaste me librin e Zotit pra me Kuranin Familat, të cilët kanë ardhur nga Republika e Kosovës për të ne recituar disa vargje nga ky libër pra. Mirë po, para se të shkojmë me ftuarjen e tyre në vendet e tyre për të lexuar, ne si zakonisht për një hyrje të shkurtër për të treguar disa nga aktivitetet që Forumi Rinor Islam dhe nga Kumanov, pra si një boqeri këti manifestimi që aktivitetet pra që e bërë me rastin e këti muajet të Ramazanit. Si fillim përmendim sportën e Ramazanit e cila si aktivitet shumë human, pra ka kaluar për masa shumë të mdha, ajo bëhet në Kumanov, pra në Muslim Market, në bashkëpunim me marketin Muslim në Kumanov, dhe dhe me thonë përmes këti aktivitetin ne mundohemi që sa dhe pak të zbusim varfrin dhe skamjen dhe rastet e ndryshme sociale që janë në Kumanov, Likovë dhe në Gjerë. Gjithashtu, si risi për si vjetë, patëm netët e kulturës islame dhe pse kjo aktivitet veç nuk ka përfunduar, mi posa për nëftim, keshëm pikë së pari iftarin e malë tradicional në qender, në bashkëpunim me komunën e Kumanovës, pas të e kishe brëmin e poezis islame dhe natën e drejt patëm e metimin e serialit për Omerin radiallahu anhu. Si aktivitet të tjetër, përmendim kuizën e diturisë i cili realizohet në bashkëpunim me televizionin Festa, si dhe Arsim Hasanin si autor i këti kuizit, dhe sa të bëjmë dije se në 5 kusht 2013, pra ditë e nën, do tjetë finalja e këti kuizit. Më tutje kemi edhe namazën e natës të ashtu që ka filluar të pëhet partje, si dhe për fund do të kishë përmendur koncertin e Bajramit i cili do të bëhet në qendër të qytetit në ditën e fundit të Ramazanit, respektivisht natën e Bajramit, mirë po për detale të tjera do të njoftoheni në ditën në vijim. Ne tani nuk do të marim më shumë kohë, po do të ftojmë frenzuesit që të marim vendin e tyre, mirë po të parim për tyre ftojmë vllahun tonë Krishnik Abdullahun, i cili është nga Podujeva, pra nga qyteti Podujevës në Kosovë, dhe aktualisht shërben si imam në Prishtinë. E ftojmë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله فيغفر لمن يشاء
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ربنا ما خلقت هذا
والقمر إذا
është lexues i njohur i Kuranit dhe pjesëmarrës në disa gara të leximit të Kuranit. E ftojmë Lexhijen në skenë. الذي أرسل رسوله
بسم الله
إن
Deri në manifestimin tonë të ashëm, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.